ضحكت فقالوا ألا تحتشم، بكيت فقال سيد المرسلين صلوات الله تعالى عليه وعليه أجمعين، اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفك أسرنا وتول أمرنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين، إلهي بأعلى أسمائك وبدم شهدائك انصرنا على من أعدانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشعة، آملة ناصبة، تسلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع، صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. تندروا أرجمات هندي غفالي من دريمي تقن مغريس الله ذو الجلال صلوات لبرشندتك جوشين برشميرتين محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم دعاء Çemadri Allah'u tanaban affede makbire. Cuna tana ifade, tana uzayna ruhuna Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin vaat madri Allah'u dudur celalca gittin cumaye zot inşallah namazı kabul nayba. Vaat Allah'u dudur celalca gittin cumaye cdo muslimar, cdo besimdar cili ban dua Allah inşallah yaprandan ya Rabbel Alemin. Vart mamri Allahu dhul celalca për hir dhe për nder të kësaj cumaje Allahu rini ton, qente ton, vajzat ton, grat ton, nanën ton, babalar ton, ti drejtoje ka rruga Muhammed Mustafa's. E ata të cilët ka ndalë nga kjo dunja, Allahu inshallah i pranam në rahmetin e vetë, ja Rabbel Alemin, të ndëruar gjëmat. Pra ne jemi në temën tonë ku spjegojmë me rëndë, ku gjatë kohë jemi duke spjegum me një kushti që një kushti është kushti i gardë. Shumë letë kemi me imzu që është kushtët e imanit. Shumë letë kemi me thanën dhe me besu në ditën e kiametit. Mirë po, me hi mërena në ditën e kiametit, me hi mërena në ditën e gjikimit, me hi mërena ditën kur ndahën njerëzit, dikush për gjennet e dikush për gjennet, dikush nga katë mirat e dikush katë këshirat, kjo është që neve na interesonë më shumëti, nga kjo ne dojmë di, ne për këtë ditë mundohem, për këtë ditë lotë, mazdake, me ndoni dhe themi në vetë vetën, ardhu,
bombine vlije, edhe masun zabasun gjana ka të deka, se gjumi janë gjimës vdeke, nuk i dihet një pjesë e shpirtin datë edhe të putët, hekët prej trupit, largohë, dhe në shkonë një kënë qëtër kënë, jarë, si ta kështë edhe ndosë, mësë me ma këti, ajo që delë prej trupit të në kënë kota, kënë mësaj e gjumi, Allah, ma në manasim që kënë dalë para teje, ta dalë me fëtir të balë, jarë, të dalë e minë, se që këtë, këtë kemi në gajnën matë madhe, ja, kër dalëmi para ti, ma në i nasim me vëtir të barë me dalë, me pun të hajri me dalë, me pun të mira me dalë, ja, me dalëmi. Pse? Se besimi në ditën e gjikimin, për mbërë që ati edhe ku jemi duke spjegur, për zjarëmin e gjendemi, edhe sa të inshallah për të kri. Zjarëmi e gjendemi, ta është pjesë, është pjesë e ditës gjikimit, ja dhe në gjithër në shala, trekojmë kuj i takon gjendeti, edhe së të vazhdojmë këtë temë këto, edhe së të vazhdojmë poza, foto të zjarëmi gjendemit, që thotë Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallemi, thotë me një hadis prej hadiseve të ti, një burë i cili ka patën bëjlëk në këtë të një, një burë, një grujë i cila ka patën të mirë në këtë të një, ka patën malë, ka patën e vlatë, ka patën të në të mirë, mirë bo, është banor i zjarë më gjendemi, në të të një, fëtë Allah u dhullë gjela, këtë mirë të ka patën këtë të një, pasu një së të dushë, malë së të dushë, palate së të dushë, kera së të dushë, këtë mira, zina ka ma, raki ka bi, mishin e derit, lartë neve kote ka hangër, titële skallon kur qapa, pa kërgun këtë dunja. Në dunja, Allah më dhërë gjelal, në zjanë gjenemin, kur të hije, e qënë me lakën dhe i dhët ati, e rvesin të qka. Shka e rvesin, ja Rasulallah. Ka thonë Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alihi wa sallemi e vesin kështon dhe i thonë o bur o insan o ti që ishe musliman i lartë emin e kishe musliman emin e kishe të mirë pun t'i kishe viran edhe të fliçta emin të mirë pun kur që ish kur kush kur që bash ish a ke pa thët gjithat mirët që i ka pëtë këtë dunja, kur të avesin në zjarë të gjenimit me laqa, a ke pëtë mirë të nja, të pojë kur i mërje, shpirti jem nuk ka ditë më knaqën kur. Pse? Kara atëj ku kara, ku kara? Në zjarëmi në gjenimit. Muslimani i mirë, i cili është në anën gjithën në gjenimit, a i ka hitë në këtë dunja, a i është mundu, ka shku në lukë, ndërta në gjihatë e ka dhonë shpirtin, prisat zotit e ka dhonë shpirtin, ka hekën, fukara lukë po, s'ka me lukë po, jetë i mërë të rritën, da? Të në të këshirët i ka pasën, kur të adhesin me lagjet në vendin ku ati në rrëdhe përshën në të mirët e zotit, a ke botën i të keqët e nërë. Pse? Ka i bata, ka i ka bata të mirë t'i ka shiju të gjendetit, dhe kur më në të keqës kam pa. Asa thoni i gishtit të vëgër nuk kam pa të keqë. Kur, pse, i haroj këtë këshirët që i ka bata dhe të hekën këtë të një, kur hini në gjendet. Kurse, a i cili janë gjendet li, këtë mirët i haroj, vetëm kur hini në gjendet, sukur gjitha, sukur kur nësë me pas patën të mija. Jo rësikët Allah i dhullarëta në Kurani kërëtë, se në këtë dunja, njeri ju, në këtë dunja gjithë bërë, zata, dujnë azafe dhe të dhimë, njerëzit kanë edhe në këtë dunja dhe në ardë dunja, në këtë dunja, diloj njerëz i bërë azafe, diloj njerëz i bërë azafe, një loj i njerën që bërë azafe në këtë dunja, në vetë vetë e ka azafe, në vetë vetë e ka mund, në vetë vetë e ka lorje, cilë
siz kanë ndi të mundu patia nesër. Të mundu të menojë mas një vjetëve, mas dy vjetëve. Shka të bëhat ato? Shka të ke shkru sotit që ajo bëhat? Pra që kja i pari dhe i diti dhe aj i cili. Gjithë mon është i mërzitëshëm për atë kalumën që i ka kalu. Për historien e vetë mërzitën, ka patën dhe një problem edhe tash pas 10 vjetëve aj në vetë i rëj. Këta dilloj njerës në këtë dunja janë në azab. Edhe ata të cilët s'kanë bon pun të mira në atë dunja të gjendë në azab. Thotë Muhammed Mustafa alaihi salatu wassalam me një hadis prej hadiseve do t'i thotë kështu. Është i lidhur me këtë dunja. Thotë law kana an-nas me kon se njerëzit do të tutshin, do të kishin frikë, do të hiqshin, do të largoshin nga zjarmi që e ne. Sikur që tutën, mos t'i kapën fukaralluk e shtrëngon. E shtrëngon se do të bërë për tutën se më bërë fukaral. Me u tutë njeri dhe muslimani prej zjarmi që e ne. Sikur që tutën prej fukaralluk as njës kështë me hinë që e ne. As njën që e nëmë s'ki kjo është hadisi Muhammed Mustafas. As njën që e nëmë s'ki shte me hi, me rëm pas tutën, sykur që tutën dhe ruën prej fukarallëkit. Subhanallah, ka dhërë të Muhammed Mustafa alaihi salatu wassalam. Dhe të vjenë një di, ka kajtën, ka bajt dërë, është mërzitën për neve, ju ka dhënë sahabëve, dhe të vjenë një di, nuk do të këtë gajnë e qëtër muslimoni jashtë ase dunjajës. Nuk do të këtë gajnë e qëtër jashtë ase qëtë më rrinë pasuni. A ma me haram, a me drog, a me narkomani, a me kamon, a me harame, a me pleçkallon, a me hajdukon, a me të vendme, a që barak të mba, ku që anë ki interesat, vetëm të anë të më rrinë, të baje pasuni. Do të vjenë një kohë që këto, ato sahabët janë habitën dhe janë quditën, ja, Resulallah, a ka me bada dhe kësi njerëza? A ka me bada? Pa, me konën se të një njerën për atimin e njerëzve, i dhu, ajde shkat dushë këtë dunja për gjapë, që ka me banë, nuk lipë që më dhe, që ne dinë du, kërkuj nuk, rralë që i shkonë menja dikuj, që ka me banë, e du një vilë në vilën në mali, e do një kërë për matë mirëve, e do një kojnë një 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 shkati plasë një vena, nuk i shkën me një të nejti me li. A në kojnë e omeri, të rati Allah të halë anu, dhe Muhammed Musafaj e ka dhonë, edhe në për e shopi, unë i kërë e dhenë këtë, nuk përvem se nuk ka njërës të mirë, jo ka njërës të mirë, se mozët Allah, to ka së namanës me bërë njërë të hajë dhe të mirë, ka njërës të mirë, mirë po e keqë është të namundën nga bakë, në kone o mirë, rrëdhe Allah të hajë, të nejtën me një me falë në gjaminë, Muhammed Mustafa që më të nejtën, edhe në gjami ka thonë o mirë, rrëdhe Allah të hajë, shokë me vetë kësoj nga thonë, o shokë të mi, jam gëmën pasë qash veta, ajde, kuj shkati doje zemra kalzoni. Ta bujmë një doa, një sinjoni minanës gjatë prej shokëve të Muhammed Mustafas, shokëve të Omerit, radhe Allah të halan, haj kretar, ku ishte kretar shteti, mas i vdish Muhammed Mustafas dhe Eba Bekri, njoni dha, thane kam qef, a bo dhe nukbot nuk e di, kam qef Allah i ma jabe një kodër me altan, fa këtë kodrën në aldoni, fa që au jap jetimëve dhe fukarave, as një lirë më shtanarën për vej. Subhanallah, unë e kam gjepë në Mercedes të kemë qoj që së shalan, a i një kodrë aldon me lirë, pa fat as një lirë për vejti nuk du me nalë. Këtë kam javon fukarave, o mirë i radiallon të ala, anë për vejti, e pëse këso, fa se shumë se va, pa mi i dhon fukarave, shumë se va, jetimin me është i dorën, shumë se dhe pa ti qini, ka s'ka me lukë me i dhonë. Kur qa qëtër nuk du, qëtërin e vetit, dhe për ti shka keqe, tha unë bebur, unë be kretar shteti, kanë dëshirë, Allah,
qina, një qina, dy qina, a 500 derë. Fa për shka për është me ata derë? Fa ata derë e unë t'i ruj, unë t'i ushej, të amë në shka t'a shlojnë dhe mishë, shka t'brejnë, këjtë jam jam për kara. Asë një kile t'amëll për veti për stanarëmi. Për kara, që ndimojnë muslimatëve. Qëtëri dha kanë qërë dha me pasunime në dhe zotë i shumë, pëse dha kje qërë dhe dhe zotë i pasuni, dha për atë dha se du dha të nga për zotë i pasuni, edhe ta armatos i ushtrinë muslimane, qihadit hecet e pa. Kërë janë në rinjë asë të tjo mirë, kërë janë në rinjë asë të tjo mirë, me thanën, e pa i thanëta, e pa ti neve na vete, shka kini qëmë, a për me dhe kalë zotë i shka po ta, ha? Shte unë e juve i vëve shka të ndoni o gjëman, a? Edhe të rafë në rejni, o është, ma, a banë në kalëzu edhe ti ku qëkon me i nja? A shumë e mërte, kalëzu ku qëkon me i nja ti? A i ti shka të rafë të jo me? Kështë sa fjallë e menshme, a du neve a në shkon me i nja me bo, me thonë kështo. Tha unë e tha qështë a kam qëtë. Unë e kam qëtë që kjo qamija, e vogër ishte qamija Muhammed Musafasa dhe revogër, nuk se kështë unë njështë me i nja. Tha të shira e jemi është që kjo gjamia më konë dhe rrështë me këtë burra. Këtë burra. E dhe otaj, njoni këtëzaj, tha pa ha, burra dhe pëse ja mirur më mëni. Shka përdo me thonë, tha që të burra qëmë krypë si e azëti e bërë në kinë. Subhanallah. Pëse si e bërë në kinë, se aj e ka dorështë këtë fejë. Këtë madhën e vetë e ka dhonë për fejë. Muhammed Mustafa. Fa për qatë kam qëmë që në rrasë kjo qami me burra, ata burra të gjenë sukur e babekë. E dhe në ndarë të kemi qëmë të burra qëmë që janë kanë për para 15 vjetë. Jarë, bëdë nga sënë që ne të gjemi prea tim dhe jarë për larimi. Si ata pleshtë të orë që e kanë majë këtë di, e kanë majë të ndërën për kërë e fundit, a? Deri në fond janë mundu të praktikojnë, ja, rëmbë lalemi. Bënaj nasim këtë dunja, dhe në atë dunja të mirët e duat i shqiojnë, ja, rëmbë në arruj nga zjarëmi që e nemi, neve, mu dhe gjithë dometin e Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi wa sallam, dhe arruj atë mëzërin tona që e mësini. Ozat, vetëm ti ju ndimon, ja, rëmbë, ne kur qasën më bojnë për këta, vetëm dua, ja rëbër alimi, tona bënaj kabur. Ja rëbër, ndimaj ju atin, da? Gje edhe par gje, e pa, mu më dhe në më shumë di une qutitna me ata arabe, me ata shtetet arabe, me ata muslimane, me ata krijetar, une qutitna me kombet e bashku. Se i qojmë 30 vëshkus, mas i kanë qutë 30 vëshkus, a si rria është bi 23 milion. Në 23 milion i kanë qutë 30 vëshkus. Mas i që prejnë 30 vëshkus, e a pak janë 30, 300 më i bojnë. Pas 300 janë pak, e par gje dhe par gje. Deri këto e kanë shtinë dhe. Edhe e mlojshin kadaj, a i sëmë me qmonë, dhojke la ilahe illallah. Zote është një, nuk ka përveç zote. Që edhe fundin e peshe, po vdes për e mlojnë për shati. Thotë Allah, më dhojke la, në Kurani kërim, ju ka thonë në sahabëve, edhe Muhammed Mustafas, ka thonë, wa idha l-maw'ude të su'ilat, bi ejni dhëmbin kutilat, o, sallallahu aleyhi wa sallam, kur të vëzë se arabët kur të ashtë në vejë, më të prishë se ata tipën fëtër togës nuk ka. Ama kur të amajnë vejë, më të mirë se ata s'kaft njerë. Kur s'kanë batë vejë, para shpallës, shka bëjshin ata? Ata i mirëshin në vajzët e vejë të gjalla, i vërëshin, i shtërshin në togë, e Allah i më dha për nësë Muhammed Mustafa, wa idha l-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, thuju, thuju arabëve, thuju njerëzve, thuju njerëzve, kal
kome i vetën këtë muslimanat, këtë besimtarët, pse ai që edhe parke u varrës i qalë. Të i qikë dhe e kaftira, ai veke la ilahe illallah, o shtari i sirian. I veke, pas duj la ilahe illallah, nuk ka sot përvesh Allah, pa duj nuk ka sot përvesh kretarin sirijës. Edhe qaktoj e mitën, ai la ilahe illallah, ki i qitë ke ka cu i kaftira, dhe i veke shpluj se sot i jodën shpeshar. Nuk ka shpi vetë një firaon që akon kohën e musën, plët firaon. A që në grije, ku do që në regu, mu më dhe shumë që di, edhe shumë, edhe me mërësitna, me sigurin edhe ju mërësitni, për këtë halë, për këtë dërë, dhe për këtë kohë që në kam rrine. Arabët, muslimanët në botë në gënja, që të monë kemi bisedu këta, që të monë të avjali kemi dhanë, nuk lënë, luksus pa e bo, nuk lënë bund të keqë dhe të dikush pa e bo, prej të arpej Arabije, me aeroplan në veti, shkon në Paris me e bo një zina. A që ato shkon me hangre dhe me bi? A dhu s'ka me na vetë zotja, për shë zotin edhe neve ka me na vetë, o zot. Mos na i merë për të marë dhe neve, se s'po kemi shka me bo, ne jemi lartë, qaq kemi forte, forca e ju ata vetëm doa me bo, ja rëmë për Arabi. Edhe neve, ja, u zona, shto me në dashmin me zveti, se edhe ne kemi shlu uvën, edhe ne dashmin e kemi lanë me zveti, sa të më preshonë, se ne lanë dashmin me zveti, të i na ingrejnë e bereqeri. Ja, ne lanë dashmin, ma abetin me zveti, akraballuk me akraballuk, nuk ka vizite dhe zjarete, të i ingrejnë e bereqeri, se ke marë, kur ka muhabet, ka bereqet, kur të hupe muhabeti, ngrihet bereqet. Zotin qalë haru. Vazhdojmë pra, me një hadis duke spiru të Muhammed Mustafas, sallallahu aleyhi wa sallemi, pra, ne me ketë, shka dujmë dojmë, du të dhemë se, këtë dunja, asë një herë, sa që jetë e vogël, puna e mirë, mos e lem pas. Pse, thëmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ditën e gjikimit, kur tahën për gjennet dhe për gjennet, Allah u dhul gjennet të t'i moje reshta. Së kur pojmë reshta në gjami, kur lidhë min namaz, që ashtu të t'i reshtojë, gjennet lidhë dhe gjennem lidhë. Një për gjennem lidhë, një musliman i lara, i cili ka hi gjennem me i lara, gjuna, kushin gjennem, gjennem hi mushrikën, gjennem hi ortodox, këtë të cilët nuk kanë besun zonë dhe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallamit, dhe hi në gjennem ata muslimanët që kanë do gjuna, gjuna të atyve janë më shumë se zëvabë, këshirë të atyve janë më shumë se të mirë, zotin arruhë të shabë. Dhe i rune vlep të tonë, ja rëbë la alivi, kur qanë që tërë nuk dojmë, ja rëbë, nuk po dojmë pasuni, nuk dojmë malë, ja rëbë, se kjo të një po kalon zukur ujë në rejtë që kalon, ja rëbë, atë të një e dojmë, nuk e dojmë këtë, ja rëbë, për e nësi pa qëtë kemi rahat, a qëtë në hashmi me të mirën e tua, ja rëbë la alivi, të t'i dojmë, thotë Muhammed Mustafaja, thotë një prej banorëve gjenemi, që është musliman, mi më ka bëhë shia, do t'i dhdoje njonit që është në zapë, në zapë në gjendet live. O, filan, do t'i vikase, të taj këta këtë e kohën, që thotë Muhammed Mustafaja, sallallahu alaihi wasallam, thotë të këtë e kohën a i mrapa, do t'i dhdoje, o, filan, a njef mu, do t'i dhdoje jo mes njo, ku shije, thotë atë kujtohet, kur të bëna një të mirë në ndunja, atë kujtohet në filan e venin, në filan sahabin, që të bëna një të mirë, thotë mon kujtohet, edhe që të bëna ki muslimani, i ngrit dur tjarët, ma ka bëna një të mirë, o Allah, ma ka bëna një të mirë dhe të dunja,
cennet. Sonra kanë rahmet më i madh se ki nuk ka. Shko merë për dorë edhe i një cennet të ditë. Sa t'jem lëgjet e lëgjel, mundohu t'a bëjsh një të mirë këtë dunja, se Zotit rrëmë në dunja. Mundohu një sadakat a jepsh, se Allah i dhëgja të rrëmë dhe i belase, në këtë dunja, edhe në atë dunja. Thotë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallemi, në që shto, thotë Allah i dhëgjera i kërë t'ishti i dhëgjën që e nejmit, njëzë dhe e krimë, thotë, në fillim, jam dzif tira. Lidhën me hadis, lidhën me sinqira, i vishin me katran, me ishtin zjarën që e nejë. Firë po, një grup prej grupëve të të përpasi një melaqe, dhe Muhammed Mustafaja, një melaqe junati, do të firë, këtë grup më se prak një lene që ashton që shanshë. Allah i dhullë gjerë të gjithoj e melaqeve, merë me atë prej umetit të Muhammed Mustafaja, se hoqa ju kalzoj ka atas ngojshin, pejtëmberi ju kalzoj atas ngojshin, Kurani ju spjegoj atas ngojshin, shtimin në zjarë të që e nejmit. Satën, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam në Isra dhe Miraj ka imën, e ka pa dhe që nejmit dhe që e nejmit. Mirë për e pa një grup njerëzve të hanë mish të soft, a hanë është një mish i mirë, mish i mirë, mish gullet. A Gjibril i dha ja akhi, ja Gjibril, o Lovian, o Gjibril, shka janë more ki grup, kush janë more të njerës? Kanë mishin, për kasapit, mishin mirë, nga, ata nuk e hanë, i hanë zëftinët, janë tjo, mishin që i ven era, ju kanë gjithë miskojë, mishët, krimët, më më rrezët, kush janë të, a Gjibril i ja Rasul Allah, këta janë të unë me t'im tanë, këta janë, ja Gjibril, shka kanë bërë këto? E këto këtë kanë bërë, këtë gjuna, ja Rasulallah. Këto kanë bërë syna, e kanë bërë një gjajnë vetë në shpëjnë, nuk kanë nejtë një gjajnë vetë, kanë garinë ma të hujve. Ma betë se coftin me hangër, ja Rasulallah. Zotë unë, për e shumë një shëshëria redhës janë bërë, për e shumë një evlatë të dorë, pak dhajnë, për e shumë një gjemë të dorë, për shumë mi vajzët të, ani shkollë, ani, ama jo që është nësë kërë që jam të shku, ani në dalin të njerë, ka nevoj, jo që është nësë jam të dalin. Se vëllaj, billaj, kjo nuk është në regu, po hanë mishë cëtë dhe Muhammed Mustafa Alehi Salat në trafi, ju dha një megaqin që të dha, ndalju, ndalju i këta, mos jam zini ftyrën, ani që e nëmë në të hipë, Allah për fatë mështë një amëzi këtyrën. Pse dha njënë për melaqeve, dha e ju erë një dha, pse ajo këtyrë ka rëmë zeshte, Zotin për fatë mështë një amëzi një këtyrën. Badi dhe t'i besi që ashto, a ka pun me e mirë se me e rëmë zeshte, Zotin, ashtë një herë. Pra ndaj, mirë ashtë në fatë mazdarë këmë, mazdarë i ka të timë dhe një natës në dimë qunja me i rëmë zeshte, kiametit, arë mëma. Ozat, në pëvojmë gjëna edhe ka bimë. Se dhe zonë në kri, unë edhe pak edhe me krisi, edhe na kemi rana, kur ka shiajtë të tamam, a kur anë pak dilo që shumë në zërë, mirë përës, dhe e së ta kri që ke, si shkëm të ma bëjnë Allah dhe të cilët janë jashtë, të cilët presin, Allah i shalë për në shrasi. Ta kri të në këtë hadise dhe edhe e mëlloj. Thot, një zonë pra mësë janë zini i babi. Një zonë që tërbët, mos i vëshni me katran, se këta janë konë haqilëk dhe i kanë vësh i ramët. I kanë vësh i ramët për barë. Marre po vjenë me i bo me i vësh me katran këta. Pasi si vjenë marre ati që është haqilë dhe hojë të pakinë, që akon haqilë akon harame dhe gjunahe. Zotit për vjenë marre me të vësh dhirë mu me katran, që kemi vësh i ramët, aty edhe onë se kemi i gajnë,
çeyindi, Simalcun abi, dikan deriydi. Kıymra, Simalcun'a dikan siyahlıklar kapılıyor, deri kop, diken deri ne düz, dikan deri kafiydi. Bir balı fon, zorlu da çeyre, diren mes muşrik ve yöbesin dağlı, lebesin dağlı. Ata yöbesin dağlı, da gyodoy, da gyodoy musliman, ve kështon da gyodoy. A dhe ju këta, po shkap, shkap fitut ju që dojsh ila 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 Allah në të dunja. Një i cukur në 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 gjernem, një në gjernem, të të Allah në dhu gjari dhe të belajëve, në gjerni krym kush ka thonë la ila ila Allah në gjernem. Kush ka thonë la ila ila Allah në gjerni në gjernem, se bëllë e patën këtë të lim, sot i qalë në rëmë, sot i qalë në për në po, Allah i qalë në usot, prej harë, Zona ka rruga jo